Presidenti i vendit Ilir Meta ka vizituar Selenicën ku në një takim me banorët e zonës ka dhënë edhe mesazhe politike. Sipas kreut të shtetit, Selenica, edhe pse një zonë me pasuri natyrore, është braktisur dhe është lënë në mjerim. Meta i bëri thirrje autoriteteve të vënë në jetë projektin për ndërtimin e rrugës dhe të mos penalizojnë më tej banorët me arrogancën dhe korrupsionin. Mezi kisha pritur të vizitoja Selenicën, këtë qytet me pasuri natyrore të jashtëzakonshme, por të braktisur prej vitesh në mjerim e vuajtje. Banorët më njohën me problemet e shumta të përditshmërisë së tyre, nga mungesa e vendeve të punës, investimeve dhe shfrytëzimi pa kriteri tokave bujqësore nga biznesmenë të lidhur me pushtetin. Të gjithë ishin një zëri me kërkesën kryesore ndërtimin e rrugës. I informova për të gjitha përpjekjet e mia të palodhura për ndërtimin pa vonesa të saj dhe për të mos lejuar më talljen me Selenicën, duke i garantuar se për herë do të jem në krahun e tyre. Rruga e Selenicës të ndërtohet më njëherë dhe banorët e kësaj zone të mos penalizohen më nga arroganca, braktisja dhe korrupsioni, thuhet në postimin e Metës në Facebook.